Привет. Jo, të rrecim mjetët financiare konform asaj të drejtës së sektorit privat me kredi më të buta dhe që realisht është në shumë për 10 milion euro. Rritja ekonomike gjatë vitit 2013 ka shënuar rritmet e saj pozitive. Është më e larta në rajon, pra më pozitive se në gjitha vendet tjera, dhe shifrat që në grafet të tregon që në vitin 2012 kemi pas një rritje për 2.5, këtë vetë vlerësimet tona në Ministrit Finance 3%, 3.2%, ndërsa nëse shumë vlerësimet e Bankës Botërore konsiderojnë që do t'jenë diku rreth 3%. Projeksionet tona për vitin 2014 janë 4.1%, të Bankës Botërore gjithashtu janë 4%, që realisht edhe me tutje po të rregullohet edhe krahasimi me vendet tjera të rajonit që jemi në Evropën e Vendosur, po edhe në gjerë vendi cili ka rritje të më të mëdha ekonomike. Bashkëpunimin me Fondin, sepse ka qenë viti i përmbyllur të aktivitetit apo marrëveshjes me Fondin Monetar në Brazilet dhe me fond të tjera, të cilat të kërë ekipën time, sekretarin, zëdhënës ministrin, doganën, administratën të timur dhe tërë ekipa e cila është meritore. Ne nuk kemi një vendim. Ajo që ne kemi para pa dhe është shumë e hapur, shumë transparente në buxhetin e Republikës Kosovës, është një fond kontingjent se cili pret vendimin e qeverisë për sasi, pra nëse flasim për përqindjen e rritjes, por edhe për momentin ku të vendosë të rritje. Unë po e them, e kam thënë edhe më herët, edhe këtë vetë të siguroj qytetarë që në vitin 2014 do të ketë rritje të pagave, por kjo varet nga një vendim i qeverisë për nivelin e rritjes dhe momentin se nga ku do të rritet. Por ne si Ministri i Financave mas monetare të mjaftueshme me kemi të vitin 2014 dhe kemi një buxhet i cili po e them pa hezitim është një buxhet që në mënyrë të drejtë për drejt ndihmon mirëqenien, por edhe kreon mundësi të reja ekonomike për vendin. Atë që në vitin e ardhshëm, në qenë se planin e keni më të lartë, atë shkojmë edhe në treg se kandidatyrën. Bashkëpunimi tjetër ka shku kur kemi hartuar buxhetin, kemi bërë një reflektim të tyreve nga PTK-ja, në rrasë sa ato hynë në bilancin bankar, dhe shifët që bilanci bankar është shumë e lartë sa e që parashihet të jetë, ndërsa në anën e shpenzimeve kemi qenë kujdesshëm, kemi para pa vetëm një normë të caktuar të këtyre tyra, të cilat mund të mbulohen edhe në rast shitjes, të mos shitjes nga dividenda. Pra, projeksionet mbesin të plota, dhe duhet të them që mira këtë saj, ka qenë se me disa politika të tjera që kemi marrë, ne në vitin 2014 kemi projeksionin e njëjtë, buxhetore që i ka qenë me korniza pas mes në shpenzime dhe kërë para pa edhe kratizim të këtës. Pra është një veprim shumë rëndësishëm që ne në asmi dhe thamë nuk në është dashur që të heqim dorë nga disa prioritetit cilat i ka dhe që vinë para qëtës.